sigurisht ashtu siç edhe para Lime Room, që do kemi edhe një mysafir sot në pjesën e fundit të programit. Jemi në pragun e ri të vitit shkollor, tashmë është bërë ditur nga Ministria e Arsimit që mësimi do fillojnë nga 1 shtatori. Dhe sa është përgatitur Komuna e Prishtinës për vitin shkollor në vazhdim, derisa të vi edhe mysafirja drejtoresha e arsimit në Komunën e Prishtinës, Shpresa Shala. Drejtoresha në studio, kështu po shkojmë bashkë gjithë bashkë me Ekzonën dhe drejtoreshën. Po, pra, unë vetëm. Përshëndetje. E kam marrë drejtoreshën për arsim në Komunën e Prishtinës, është Shpresa Shala, ku do diskutojmë për Prishtinën, sa është e gatshme shkollat në Prishtinë dhe të gjithë nxënësit të ja fillojnë vitin e ri shkollor nga 1 shtatori. Drejtoresh, faleminderit që ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Na tregon sa është e gatshme Komuna e Prishtinës që të nis nga 1 shtatori fillimin e ri mësimor? Sa i përket infrastrukturës, jemi të gatshme, por ka disa problematikat e tjera që mbeten të merren vendimet në nivelin qendror, do të thonë çështja e rritjes së numrit të infektuarve. Ne sapo sot i kemi informata të sigurta të fresta, dhe më thonë që kemi marrë nga shkolla, dhe 68% të punësuarve në shkolla janë vaksinuar. Dhe më thonë një shifër goxha e mirë, të cilët dëshmojnë se kanë marrë me seriozitet edhe fillimin e vitit e ri shkollor, kurse të tjeret janë me terminet të caktuara, vetëm rastet që janë të liruara nga mjeku, normalisht që nuk mund të marrin vaksinën, nuk të marrin. Për ndryshe gati, po thuaj se të gjithë janë të regjistruar për të hyrë në sistem të vaksinimit. Ministri Arsimit tha që nga 1 shtatori do filloj procesi mësimor i rregullt me prezencën në klasë, por si e komentoni ju këtë deklarat nga Ministri Arsimit, sa janë të gatshëm edhe nxënësat të jenë prezent? Shkaku që COVID-19 gjendja është ashtu jo aq e dëshirueshme? Po, Ministria e Arsimit është për të bërë politika dhe normalisht nëse Ministria e Arsimit thotë që duhet gjithë nxënësit të kthehen në klasë, ne jemi të gatshëm të kthehemi në klasë. I kemi bërë të gjitha furnizimet që duhet bërë për masat anti-Covid, domethënë është i veçën shpërndar materialet në përshkolla, gjithashtu është bërë pastrimi gjeneral, kanë qenë pajisje me mjete higjienike, mjete dezinfektuese, me mjetet të sinjalizimit në përshkolla, dhe më thonë, ekzistojnë të gjitha kushtet për fillimin e vitit të ri shkollor. Mirë po çështja e numrave është diçka tjetër që ne nuk jemi kompetent të diskutojmë apo të marrim vendime në raport me këtë. Okej, është veprimi drejt, po mendoj për dojsa... Nëse hapën shkollat, mendoj që duhet kthehen gjithë nxënësit, nëse duam të mbajmë mësim. Nëse duam, si kur vitin e kaluar, dhe më thanë që të mbajmë në zënës aspektin psikologjik, ndoshta më shumë të fokusuemi në aspektin psikologjik dhe më pak në aspektin e cilësis, atërë këtë e kemi bërë vitin e kaluar. Nuk është se në zënësit kanë marrë atë që duhet, mirë po dhe si më dhënësit kanë dhënë maksimumin, por nuk kanë arritur të arrinë rezultatet e cilat është dashur, apo që arrije në kushte normale. Vitin e kaluar, gjitha shkollat e Komunës e Prishtinës, të qytetit, i cilat kanë numër më të madhë të nxënësve, kanë qenë dëndara në 4 grupe, dhe më thomë, simi është mbajt në 4 ndrime. Kjo ka të shkaktuar një ngarkesë të këmësim dhënësit, që unë nuk besoj që e kanë atë gatishmëri edhe këtë vitë punojnë. Dhe më thomë, nëse një mësim dhënësi ka pas 5 orë më brënda ditës, është da është në vend 50, i mbajt 10 orë dhe të spjegoj 10 herë një njësi mësimore. Edhe kua ka qenë shkurt për nxënësit dëmshme, sepse nuk e kanë marrë ato çfarë duhet, mirë po edhe për mësim dhënësit ka qenë mundëmshme të mbahen 10 orë brenda ditës, vetëm që nxënës mos të humbin. Ju drejtoreshë përmendët që jeni të gatshme të filloni procesin mësimor. A do nisë procesin mësimor në të gjitha shkollat në Prishtinë, si ato të fillore dhe të mesme? A mos ndoshta është ndonjë shkollë duke u renovuar? O, e kemi shkollën Gjin Gazuli, e cila nuk do të mund të filloj deri me 10 shtatorë për shkak të renovimeve, mirë po këto ditë e humbura do të zavendësohen ditë të shtuna dhe ditë të festave, dhe më thonë veç jemi dakorduar me drejtorin e shkollës, për ndryshe të gjitha shkollat në Komunë e Prishtinës janë të gatshme të fillojnë punën. Normalisht që renovimet do të vazhdojnë, ne jemi për momentin duke punuar në kopshte, duke i renovuar të gjitha kopshtet dhe disa shkolla, të cilat disa dhe kryen me një shtator, por disa dhe nuk e pengojnë procesin mësimor, sepse janë pjesë të cilat mund të mbahet mësimi edhe të bëhen renovimet. Nuk ka renovimet e mëdha, të cilat rrezikojnë nxënësit edhe pse janë në shkollë. Përmendet që shumica e stafit, 68%, është i vaksinuar. A është përzgjedhur tashmë stafi që do filloj mësimdhënien dhe nga 1 shtatori në vitin e ri shkollor?
Ne jemi në proces të rekrutimit të mësimdhënësve të ri, do më thamë për vendet e lira të cilat kanë qenë në komunën, shkollat e komunës e Prishtinës. Komisionet veç janë duke punuar, ne si drejtoria e arsimit kemi dërguar tek burimet njerëzore të gjitha kërkesat e cilat i kanë pasur shkollat për vendet e reja punës, kurse ata janë duke ilëthequr proceduar dhe për momentin janë duke mbajtur intervistat në për 4 shkollat e cilat janë caktuar lokacionet për mësimdhënës të cilat e kanë kaluar testin dhe tashmë janë duke ju nështruar intervistës. Tu e pas parësysh është shtatorë, është fillimi për disa është edhe hera parë. Sa i kemi për ertë parë që ulen në këto banka? Për afërsisht janë 3400 nxënës që do t'ulen në klasë të parë. Për ertë parë? Për ertë parë, po. Numrat mund të levizin gjatë shtatorit, sepse ka prindër të cilët nuk kanë pas mundësi të regjistrojnë nxënësit ma herët për arsyet e ndryshme të tyre familjare, dhe më thonë që dhe mund shtator levizin. Po, me vonis, levizi numrat, mirë, po për afërsisht janë 3.000. Ashtë kë numër më i madhë se viteve të kaluar, apo është numëri më i ullë? Nuk kemi levizje. Qëditresht, Prishtina është i vetëmi vend në Kosovë që nuk levizi numrat e nxënësve, ndoshta për shkak të fluksit madhë që vinë nga qytetet e tjera banorë, dhe më thonë janë banorë të Prishtinës, nuk kemi levizje. Vitin e kaluar në total të nxënësve, kemi pas dikun vetëm 4, ka qenë diferenca me vitin para prak. Dhe më thonë, nuk ka rënje të nxënësve, normalisht të shkollat e mesme shihet ajo se saj përfundojnë klasën e 9, nuk regjistrohen në shkollat e mesme, po kjo e plotësën edhe me shkollat private, sepse nxënësit pas përfundimit të shkollës filore të mesme të ullë, por shkojnë në shkolla private, gjë që është numër është me i vogël në regjistrime në klasën e 10. Tashmë është hapë edhe konkursi për klasët e 10, konkursi e jafatit e gushti, dhe më thonë kanë 23, 24 dhe 25, në zënësit më t'i dërzojnë dokumentet në shkollat ku ka vendet e lira. Dhe më thonë ka shkolla profesionale, ku ka vendet e lira pëthuajsen gjithën, dhe është gjimnazi e Qërëm Qabej, gjimnazi shoqëror, ku kemi vendet e lira dhe në zënës mund të regjistruen si papo, si pas kriterëve të përcaktuar nga Ministria Arsimit. Urojmë sukses, se cilin që vjen. Urojmë do mas atyre që janë në klasën e parë, që fillojnë start në shtator, urojmë sukses edhe t'ju prinë mbara një vit shkollor i mbara. Unë alo amajnë men, kur jemi gjithru për e të varë. Po, është në djenje veçantë, klasa e parë, se do mas është në djenje veçantë, por edhe klasa 10 gjithashtu, është në dërim i një ambienti, po. Mund të themi mësimdhënës që mund të prejken nga COVID-19, gjë që nuk mund të dim a do prejken ajo, a keni menduar që si mund të në gjindeni kësi situata, a do ketë zëvëndësim? Vitin e kaluar, ne kemi pas një vendim të ministri se cili nuk është që ka funksionuar. Ne komunat dhe shkollat kanë bërë zgjidhje brenda me staf të mbrendshëm, mirë po nuk kemi pas mundësi të punësimit të stafit të ri dhe zëvendësimit. Pra të arsye edhe po thëmë që ka qenë shumë e vështirë ndrimi, me katë ndrimet punohet, për shkak se nëse një mësimdhënës ka qenë infektuar, atëherë është dashur dikush nga kolektivi ta zëvendësoj dhe nuk ka qenë gjithmonë e mundur. E mos të flasim për mësimdhënës adekuat. Për shembull, nëse ka mungu mësimdhënës i biologjisë, ka qenë e pamundur që të zëvendësohet nga kolegu biolog, por ndoshta është zavënsu nga një mësimdhënës tjetër, që në fakt ajo njësi mësimore, apo jo mësimore ka qenë më shumë truën fëmijët, mos t'infektohen dhe mos ketë lëvizje në përklasës, sa që ka pas përmbajtje. Se do të ky zavënsim, kur për deri sot ti nuk je adekuat për atë lëndë, dhe ti të zavënson kolegun për një lëndë tjetër? Pse nuk ka mundësi. Vitin e kaluar, kur është nxjerr vendime, është thënë që në nivel të Kosovës do të ketë 1000 norma për zavënsim, por jo vendet e lira. Sikur se të nga u kishtë dhënë mundësia në komunave që të punsojmë staf, ne kemi lista rezerva, tash për shkak nga konkursi i fundit, kemi panumër ta lista të mësimdhënësve të cilët e kanë kaluar testin, e kanë kaluar intervistën, mirë, po në rangim të pojëntimit kanë bëhet më mbrapa se këta që janë pranu. Na mund t'i marim nga këto lista, sepse kanë kalu gjithë procesin, dhe këta t'i punësosh për 2 javë, 1 mujtë, na mundësot një gjithë t'il. Kjo nuk është mundësuar vitin e kaluar. Kështu që... Këni bërë ankesrët kësaj qështje? Gjithë vitin e kemi pas luft për këtë qështje, mirë, po nuk është zgjidhë, sepse numrat janë të caktuar në arsim, për shembull në komunën e Prishtinës, 3.000 mësimdhënës, 3.000 punësuar në arsim, ku këtu përfshinë edhe punëtor teknik, drejtar, mësimdhënës, edhe ti duhet të fokusohesh edhe të bësh matematika me ata 3.000 numra. Asë një me shumë nuk mundesh të punësosh për shkak se s'mund të afusësh në listë të pagave, nuk mund të apaguash. Dhe kjo ka qenë vetëm një mënyrë për zavendësim, ka qenë brenda shkollave, ku ne kemi pas mundësi që mësimdhënës si paguaj me mbi normë. Për shembull, nëse ka zëvendësuar kolegun 10 orë apo 20 orë, ja kemi paguar me mbi normë, mirë po jo pozitë dhe vend të lirë për të
zavënsuar ashtu siç dua, do më thamë si më dhënë sa adekuat, sepse edhe nëse ka qenë i lëndës, është e lodhshme 14 orë të mbahen brenda javës më nxënës. A do të ketë, të e pas parasysh edhe virusin, a do të ketë regula për nxënësit, apo do të ketë ndarje në grupe, ose paradite, mas dite? Dhe dezinfektimi, po. Po, në komunën e Prishtinës tashme jemi në përfundim të dezinfektimit, po mendoj deri me datën 27 përfundon dezinfektimit gjitha objekteve shkollore në komunën e Prishtinës. Mirë, po nuk ka qenë problematik dezinfektimi, sepse ne vitin e kaluar kemi marrë donacion dhe të gjitha shkollat i kanë pajisje, dhe më thonë, për dezinfektim shkolla dhe kanë bërë vetë gjithë ditë, gjithë në bazë dite, punëtor teknikë kanë bërë dezinfektimin, kanë qenë i kemi marrë instruksionet se si që farë mase duhet vendosur për materiale, që farë materiale duhet vendosur edhe jenë bërë dezinfektimet. Po mendoj që nuk është qështja dhe edhe të pasërtia dhe të dezinfektimet, normalisht jenë pjesë për bërës edhe ato, mirë po në zënësit nuk janë edhe ashtë disiplinuar në rrujtjen e distancës ose në mbajtjen e maskave. Ja shkollës, edhe pse në shkollë po obligohen t'i mbajnë, ja shkollës nuk po janë që po i respektojnë sa duhet, po dhe kemi pas. Kjo është një mbikëqyrje shtesë për po. Në simbëdhënsin, për dhe sa duhet me rrujtë edhe në distancën edhe... Shëndetin e vera, në zëndetin e vera, një vit shumë i vështirë për simbëdhënsë dhe për drejtërës të shkollave, sepse me të vërtit ka qenë sfidus edhe qështja e rrujtjes shëndetit në zëndzve dhe të mësimdhënzve, edhe mungisat e mësimdhënzve që kanë ndodhë për shkak të infektimeve që i kanë pasur, ose për rastet e cilët i kanë pasë infektuar në familja, është dashtë izolohet edhe për shkak të familjarit nëse ka qenë dy javë. Ne në ka shpëtuar të themi Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, sepse nuk kishim pas mundësi ta menaxhojmë, për shkak se ne nuk kemi profesionist të shëndetit publik edhe të shëndetësisë në fakt, edhe nuk ishim pas mundësi me menaxhu ashtu si që kemi menaxhu, por Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka qenë gjendje që të na lajmërohen edhe në 12 të natës i kemi telefonuar për rase kur kemi marrë vesh që kemi një mësimdhënës të infektuar. Ata na e kanë kthyer rekomandimet dhe edhe ne kemi pas me letë kur kemi pas në pështetje institucione përkatëse që të marrim vendime që u për hapit shkolla, që u për mbylljet klasëve, që u për kalimin nga një skenar në skenarin tjetër, ka qenë një ndihmës shumë e madhe dhe për shkollat, por edhe ne si drejtori arsimit. E përmendet që janë në komunën e Prishtinës rreth 3000 mësimdhënës. Mësimdhënës të cilët nuk janë të vaksinuar me dozën e parë, a mund të japin mësim në shkollat nga 1 shtatori? Nuk kemi ndo një vendim të nxjerrë nga qeveria, sa mund t'japin apo jo. Deri sa nuk kemi ndo një vendim të tilë, ne nuk mund t'ju ndalojmë. Mirë po, është dashur, për shkak të rrujtjes së shëndetit qoftë edhe të punësuarve në shkollë, por edhe të nxënësve, konkretisht të nxënësve, është dashur që të bëhet obligative qoftë vaksinimi apo testimi çdo 72 orë i mësimdhënësve të cilët hyjnë në shkollë. Por derisa mundësia ju ka afruar, ne kemi pas 6 muaj qeshorë, qeveria ka qenë me prioritet mësimdhënës që të vaksinohen, mirë po nuk e kanë shfrytzuar atë mundësi, po e kanë mundësinë edhe sot dhe kanë pas gjithë verën, kanë qenë pushimi, por nuk e di, është çështje hezitimit të vaksinimit, për shkak të konspiracioneve, apo nuk e di, sepse mundësi kanë pasur, si dhe në komunën e Prishtinës po, më thonë kanë pasur mundësi të vaksinohen. Sigurisht, drejtoresh, nuk dua ta përfundoj bisedën pa të pyet edhe për vështërsi që komuna e Prishtinës është duke hasur edhe projektet për realizimin e saj. Vështërsi ka shumë. Nisëm nga ndërtimi i shkollave, për shembull i kemi pas me fillu ndërtimin e 3 shkollave në lagjen Veternik, në lagjen Sofali dhe në Matni, ku është e domosdoshme ndërtimi këtyre shkolla për shkak të lirimit të shkollave që janë të ngarkuara, kanë kaluar procedurat e prokurimit, mirë po dikush edhe është zgjidh kompania fituese, dikush është ankuar dhe tani më masi pasi që SSHP-ja nuk ka bord, nuk po mund trajtohet lënda dhe kanë bërë atje pezull. Më thonë, kjo shkakton dëm në kualitet, në cilësi, në mirëqenje të fëmijëve për shkak të procedurave të zgjatura, që në fakt 3 shkolla për Prishtinën kishin qenë një shpëtim, sidomos të pjesa e bregut të diellit dhe mati ku ka ndërtimet e mëdhaja dhe fluksi i madh i banorëve, kurse shkolla kemi vetëm 3 shkolla të cilat frekuentohen nga ajo pjesë, edhe një shkollë kishin shumë mirë. Gjithashtu shkolla në Veternik, nëse do të ishte ndërtuar, do të liron të shkollat e qendrës, sepse të gjithë banorët e Veternikut vinë në shkollat e qendrës. Edhe do të ofrojnë në lagjen e vet. Do të ishte edhe mirë për mirëqenien e fëmijëve që ta kenë afër shkollën, mos detyrohen
të përdorin po transportet të ndryshme, nga njëherë të qeluara, nga njëherë jo të qeluara, ku rrezikohet edhe jeta e tyre. Në më thonë, janë vështërsi të procedurave të cilat po nashkaktojnë vështërsi të mdhaja në realizimin e përgjithsive tona, mirë po edhe në gritjen e cilësis në arsim në komunën e Prishtinës, për ndryshe janë bërë edhe gjera shumë të mira nga aspekti cilësis, ne kemi vesh një ekip profesionale në nivel të komunës, ku janë 22 mësimdhënës të trajnuar me gjitha trajnimet e mundshme, dhe këta mësimdhënës trajner, ekspert të themi, i kanë të grumbulluar a shkollat nga 7 shkolla dhe shkojnë çdo 2 muaj mbajnë takime me mësimdhënës rreth vështirësive që për implementimin e kurrikules, vlerësimin, problematikat e ndryshme, ndajnë përvoja që po shihet që po i ka rezultatet e veta. Gjithashtu e kemi edhe asociacionin e drejtorëve të komunës së Prishtinës, ku përmes këtij asociacioni zhvillohen profesionalisht edhe drejtorët, sepse asnjëherë thuajse drejtorët janë zgjedhë dhe askush nuk ka ofruar ndihmë ndonjë trajnim. Detyrat e përgjithësit janë të përcaktuara me ligj, mirë po shkëmbimin e përvoja, rastet e mira, storjet e sukseset në përshkolla, mënyrën si duhet aplikuar në për projektet e ndryshme, për thithën e donacioneve, mënyrën si duhet bëhet vlerësimi i brendshëm të shkollave dhe planifikimi mbi bazën e atij vlerësimi, sepse nuk mund ta bësh një planifikim pa e ditë ku e ke situatën në shkollë. Tashmë në komunën e Prishtinës është kryer vlerësimi i brendshëm gjitha shkollat. Domethënë vetë kur bëhet plani zhvillimor i shkollës, saksisht e din se ku duhet intervenuar, qoftë për krijimin e klimës së mirë në shkollë, qoftë për bashkëpunimin me prind, qoftë për ngritjen e cilësisë, zhvillimin profesional të mësimdhënësve, sepse në këtë vlerësim janë të përfshirë përmes pyetësorëve, prindrit, nxënësit, mësimdhënësit, menaxhmenti, më thonë gjithë aktorët të cilët janë pjesë e shkollës. Faleminderit shumë. Cili është mesazhi juaj profund për gjithë nxënësit që do jenë në bankat shkollore nga 1 shtatori? Do doja t'ju uroj shëndet së pari, të kenë kujdes për shëndetin e tyre, sepse nuk është më e padukshme virusi dhe tash kohëve të fundit kemi raste që shumica po janë edhe fëmijë, domethënë të infektuara, të kenë kujdes për shëndetin, mirë po edhe të merren më shumë mësime, sepse ajo është ardhmja e tyre. Sigurisht, faleminderit shumë. Edhe ne suksese. Edhe ne ju urojmë shumë suksese dhe një vit të mbarë shkollor. Sigurisht, shëndeti primar ashtu siç tha dhe drejtoresha. Edhe sot erdhi fundi i emisionit, ishim së bashku. Faleminderit shumë. Pesën ishte knasi. Faleminderit shumë. Gjithashtu.